Eron, e zuri pe më poshtë në oborin e shtëpisë humbjetën një person. Një 69 vjeçar zën poshtë për vdekje nga një pemë e cila u rrëzua si pasojë erës fort dhe rreshjeve të shiu. Tragjedia ka ndodhur në oborin e shtëpisë së 69 vjeçarit, i cili jetonte në një fshat të Serres. Sipas mediave greke, i moshuari kishte dalë në obor për të mbyllur derën pasi po frynte errë. Ka qenë pikërisht ky momenti kur pema është rrëzuar duke shtypur për vdekje. Për fat të keq, i moshuari ka ndruar jetë në vend. Moti i keq ka përfshirë edhe vendin fqinj duke shkaktuar problematika të ndryshme.